Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme. Mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës për shumë arsye, por duhet të jeni të sigur që ta konsumoni si duhet. Nëse po përpiqeni që të humbisni kile, janë tri rregulla që duhet t'i merrni në konsiderat për vaktin e parë të ditës. Studimet e fundit kanë treguar se të hash mëngjes me nxitim ndihmon metabolizmin, por në të njëjtën kohë ndihmon edhe të mos ndjesh urim më vonë për të ngrënë gjëra të shpejta dhe të pashëndetshme. Qëndro larg ushqimeve të rënda që mund të ngarkojnë stomakun. Në vend të tyre përpiqu të zgjedhësh ushqime që stimulojnë tretjen dhe të mbajnë të ngopur. E së fundmi, një mëngjes i mirë dhe i plot mund të ndihmojë të jesh i ngopur gjatë gjithë ditës, por qëllimi është të mos e teprosh nëse do të mbasësh shpesh. Kështu, çdo ditë mund të kontrollosh kaloritë që merr në mënyrë që të djegësh gjatë ditës. Por edhe për mëngjesin, mund të përcaktosh vetes një racion dhe të respektosh çdo ditë. Gjumi është pjesa më e rëndësishme për shëndetin. Të flesh mirë sipas shkencëtarëve në Britaninë e Madhe do të thotë që të përballosh çdo sëmundje apo problem me shëndetin. Por në këto ditë dhe ne të nxehta vere, sigurisht gjumit tuaj shkaktojnë mjaft probleme. Për këtë arsye, ekzistojnë disa këshilla si ta bëni gjumin më qetë në këto ditë nxehta. Ditëve të dimrit, një shishe me ujë të nxehtë është shpesh zgjidhje kundër temperaturave të ulta. Atëherë tashmë provoni të kundërtën. Një shishe me akull futeni në një qese që të mos laget shtrati dhe më tej vendoseni në shtrat para se të shtrijeni në mënyrë që ta gjeni të freskët. Një gotë me ujë, ditëve të nxehta, është mirë të pini ujë gjatë gjithë kohës për të shmangur dehidratimin, duke mos përjashtuar edhe kohën e gjumit. Ndaj, mbani një gotë ose shishe me ujë afër shtratit. Qëndroni larg alkoolit. Gjatë verës, pija gjatë natës bëhet mjaft joshëse, por kjo i bën dëm trupit edhe gjumit tuaj. Alkooli ndikon në dehidratim, e në këtë mënyrë trupi pëson mbi nxehje. Edhe nëse pini, atëherë mbas çdo gote me alkool, duhet të pini shumë ujë që të balancojë organizmin. Dhe së fundmi, bllokoni rrezet e diellit. Bllokimi i rrezeve të diellit e mban dhomën më të freskët dhe nuk do të keni probleme me gjumin. Një studim i fundit tregon se tatuazhet, përveç se mund të shkaktojnë probleme momentale në lëkurë dhe infektime, rrisin rrezikun e prekjes nga kanceri i lëkurës. Dermatologu Ariel Ostad thotë se substanca që përdoret për tatuazhe është shumë e dëmshme për shëndetin e njerëzit dhe konsiderohet si një rrezik potencial vdekjeprurës. Bojrat më të rrezikshme konsiderohen ato me ngjyrë të zezë, të kaltër dhe jeshile. Tatuazhet prishin integritetin e lëkurës, që do të thotë se infeksionet dhe komplikimet e tjera të lëkurës janë të mundura. Ngjyrat që përdoren për tatuazhe, veçanërisht ngjyra kuqe, mund të shkaktojë reagime alergjike të lëkurës, duke sjell skuqje dhe kruarje në vendin e tatuazhit. Kjo dukuri mund të paraqitet edhe disa vite pas tatuazhit. Tatuazhet mund të shkaktojnë infeksione lokale bakteriale, që karakterizohen me skuqje, dhimbje dhe mbledhje të qelbit. Po ashtu nëse pajisja që përdoret për tatuazh është e kontaminuar me gjak të infektuar, ju mund të merrni sëmundje të gjakut, duke përfshirë hepatitin B, hepatitin C, tetanusin dhe HIV-in. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Informacione. Intervista për një jetë më të shëndetshme.